Jemi në një nga momentet më bukura. Sërish bashkë të dashurmi, që është një ndër momentet tona të preferuara, kam përshtypjen edhe të shumë shqiptarëve të tjerë, flasim për qajm hallet 5000 lekë. Edhe duhet patjetër të jemi me siklën për të lidhur me zogun. Okay. Kam i hasur ma. Zog. Shkojmë te sigla. Do 40. Mirë mëngjes, përshëndetje gjithë. Erdi Sultanisha Kosem. Sa sy që keni, keni shumë sy. Keni sy shumë, keni shumë përfolje. Keni shumë ambicie, keni shumë gjelozi. Keni shumë sy shumë ambicie. Keni se dëgjoj. Ke shumë sy, ke shumë ambicie. Ngri edhe pak zëri në studio. Ke shumë gjelozi. E di që kam zemra. Qendlet lejnë, karvani shkon për parë. Për hap goja aty? Kë qelë sërzgjim. Qendlet lejnë, logaria bankare hape cërish. Dajana, ke shumë sy zemra. Nuk e di kush është një grua shkurtër, po është pak e tërsit që hynë ke shpia jote. Zakonish këto këshu të shlieti kam gjata. Au? Dhe gjo zemra, kur të shkosh ke deti, mere pak uj deti me vete. E që të bëj? Po kanë ardhë mesajet e para, apo meru me mua njërë. Ta shi do flasi bashkë një 5 minuta mesajet presin. 5 minuta jo, se ne i respektojmë ataj që shkojnë, po 30 sekonda është koha jo. O Klaudia, nëzira numërën o Klaudia. Dhe gjo këtu, Dajana, kur të shkosh në detë zemër, në durës, në shëngjin, qëfar do loj deti? Dhe marrë është një uj me një shishe gjyskin që... Në shëngjine dua. Mirë, pa nuk do të ambush është plot. Edhe do të aspërkasësh pak shpin, nevojtoren, gjdo vënd të shpis. Më kupton tualetin. E pse? Do të aspërkasësh zemra, më kupton? Sepse, kjo do me thënë bëhet që muaj të torë tjetë muaj jotë, më kupton drejt, si pas parashikimi tim. Bravo, shumim. Numi 6-3-4 thotë. Mim Gjesi, jam shenja e peshit, më shiko qa fati kam të lutëm, jeni shumë të mirë të gjithë, horoskopit do t'jepet pas pak, në orën 9:10. Dajana jo tha shumë herët, kini pak, mëndin parë se qoni mesajin, në më boni qik të zgjuar. Horoskopi është sot pas orës 9:05, 9:10. Kështu që neve për momentin duham vetëm hale të tipit. Asa bukur me juje. Shqecime, hale që herë me si tja uzili. Shpjegime ëndrash. Jo vetëm horoskop, shpjegime ëndrash. Po, nuk kam më horoskop, mbyllet. Po, sledzohet dësash. Oda janë të lutën pyte pak zogun, kam pas një lidhje me demin jam ujori, mirë se këto kanë ardhur të parat, ndoshta edhe nuk e kam ditur. Për shëndetit, Dajana, ti e bukuria vetë, faleminderit. Pyte pak zogun të lutëm, jam zën me të dashurin, se ndërynë shumë motrat e ti. Si thua, ta lëfare? Pyt 7-8, bëj si di vetë. Po do t'i gjosh edhe zemrën taten. Qof se tjede, qof se zemra jo të ba. Qof sa i të knaq në krevat. Qof sa i të knaq me lekti mos e lej. Mos e lej. Bëja halal motrave. Normal. Ore, pse s'bëhesh pak më diplomate, bëj motrat për vete. Ti bëj për vete. Do ishte zgjidhja ime, për shumë. Shiko, mirë me vjerën, mirë me burrin. Pa, lafi mirë zbut dhe guri. Pa, normal. Mi më gjesë o zogë jam demi, si do me jetë si jeta personale, a do fejohen, po diplomën, a do e mbyllë këtë vit? Prap me shenjë horoskopi. Mirë, e shofë. Do të të shkoj mirë me një dysh rrugë zgjidhje të kuqë lokën baklavaje, priti ca lekëmor dhe këtë dokumentin diplomën e mërë ta shofë, gjërat thonë do t'i kesh për mirë, kjo do t'jetë java jote. Mirë, një sekundë se, nga që ka shumë mesajë dhe unë më duhet të kaloj të tjetra. Okej, Dajana, mi më gjesë jam dhuri, lëre zogun se ne këmëre veshfare ma të fun, por qojte në i pun që e ka zanat, i gjera në mi qafë me këto pun, thot zogut, pyete, thot. Bo, zbeson ka të ty më zogun. Me qa pune? Nuk beson dhurit e ty, thot, qoj me një event që ti ta bëj shumë mirë. Unë gjitha e bëj shumë mirë. Êshtë një tironës, Ani, thot, mi më gjesi, kësi bukurosha jo ndaja, falemderi. Thuaj zogës të në hapi një letër për dashnin nga një tironës, Ani. A, këto tironës, atë gjithë mund dashnis. O, tironësim, o, të karën të të kuqe dashnin vjetër, jo venali den, baba den, zogë si uske nuk gjen tjetër, du dashnije veç a heng pra. O, tironësim, ty vetë të karën të taku që e dashnis e dy shekut. Dashnin e ke miru shan. Prit e lajmi goja gojës, thot. Por nuk e di ti
te kjo shpia që jeton ti, ka diçka të tërësit, në me thënë, shif, mos ke në një gozh në mura, diçka nuk e di, ose në qovë që ti ke digjuar kërcitje dyesh dhe bufeje këto ko, njësi shpirt i të vdekurit, vërvitet në atë shpirt. Në kuptan drejt. O, kërfan këshu, më fëllqe shumë këpër. Mirë, vajza është bërëcjapi, djali është Luani, është konë si qift, të kërkojmë shumë dje, sinqerisht nuk e kemi me shenja horoskopi, sepse këto hale duhet i largojme pak shenjave të horoskopit, sepse i ahum komplet bukurin që ka horoskopi ditën e hënë në orën 9:10, ju kërkojmë dje për ulësisht. Mirë kuptim. Faleminderit shumë. Mirë, shkojmë tek mesazhi i radhës, jam Demi sërish, a do blej shtëpi, mirë. Mirë mëngjes ditë e re, ditën e shtunë shoqja ime e thirri në gjumë emrin e zogut. Çfarë mund të thuash për këto zog, është gjë e mirë? Dëgjo zemër, shoqja jote ka nevoj që të viti shohi, ka nevoj të viti shoj letrat privatisht të kun, të bëhet pjesë e Instagrami tim Hermes Nikaj, unë e presë në rrugën e Durësit. I, mu duket se kuptova mesajin. Ua, që ka ndonë? E kuptove ti? Po, pritëse, kam shumë mesajë, a kalon pak? Dijon numri 566, që është ujori, ujori, pritëse në orën 9:10 do t'jepen shenjat horoskopit. Një mëngjes nga Berati, o zoga do iki në Angli, jam nga forë, mi më skarën si shenja. A do t'iki në Angli? Po, hapi letër. Ana i Filxhan. Pa, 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 rrugën e katë kuqe kjo, po se destinacionin e nuk e përcaktoj do, se s'nuk shof gërmë të destinacionit. O, zogu, se kuptoj këtë mesajin. Për shëndeti Diana pyte pak zogu, kur i brend qa i vend. Si, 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 kure? Si? Unë e kuptova. A, lesë, ta shi e kapi. Mirë mëngjes, pyet e zogun, Diana, a do fitoj punën, dola me medalje këtë vit, për s'ka fonde të bëhet ceremonia dhe një mendim nga zogu s'bën ke ishtë hapi një letër, ju përshëndes. Hajer. Me medalje. E, ku e ke more medalje, në Shqipëri e more. Ha. Një mashkull do të ndimoj. A, a, a. Por këj mashkull të shkeli si. Ke fojnë si qëmi gjaj e Skëndërbeu të amzaj që e të rathoj. Po pra, duhet i lërë, japi diqka në këmbim këti mashkull i kjo? Po do t'ja, o shpirti, më jep të t'jap. A, mardhën një pra, mardhëja. Në po maja ripa, her ma hype, her ta hype. Bravo. Hajde ma hype, hajde do t'a hype. Këshu vink të punë, shpirta. A, shto. Mi më gjesë ju e presë përgjishje për punë, do kemë do një lajmë të mirë këto ditë, nësë është të mundër më apë një letë për dashurin, dhe më sakt, si do të më ecë në vazhdim, thotë numërin 989. Atere, 989, ta dashuria dhe si do të heci. Zemër, ti ke qëmë pa ke mërzitur, një lajmë të mërzitur e ke marë, po me lekët unë të shofë mirë dhe diskutojt një rrugë, ose ti më sakt me ndonë për ta bërë një. O, 69, e ta shika dalë 72-sh, zemra. E si që ka 72-shi, se në abitët i. O, ej, se ke parë ke jetë ashtë qefe? Jo. 72-shi më bukur. Unë rikëshu, e Diana do më hypi këshu. Së bukur! Ti gara shkipë për ditone, ma e. Ok, faleminderit që është numri, një numër 247 që e letoja pak më pare që ka qua një kompliment për mua, i e shumë gentil. Për shëndetit, duat të di për vajzën, 15.3.2008, si do e eci me mësime këtë vit? Mirë do të heci, zemër. Êshtë pak dembele kjo, po do shumë në kuraje që ta shtysh rusha. O, Diana, thua e zogut ke 3.000 lek, po të regoj si do shkoj shenjën ti me vizgjerisha të betohem, do vija aty ku jetë tja japë. A ma ule pazari shumë zemër. Jo, është 315-ta jo e zemër. Zemëra me 3.000 lek shasmerem fare, o me 10 e si. Po 3.000 lek a 30.000 lek, o zokë. Êshtë një numër që do të diqka me vjerën, po të shkojmë dheri aty. O zokë, 3.000 lek janë 30.000 lek. Mi më gjestë, lutem pëjtë pak zogën se qëfar është të shosh veten lakurish në ndër. Zemër, ki pak kujdes, ki pak kujdes shpiti. Sepse mund të ftofe shpakja dhe këto virozat e stinës, thot. Ure, shikon dhe vete në ndër të ftofesh. Kujde zemra, ose natën mos u zbulosh shumë shpirta. Mirë, o dhe ena pyte zogun kam tre quna, do bëj një gocë, të lutëm zogu. A do të bëj një gocë? O si thej njerë burrit veti lukë pushka. Ti burrit atë, uah, pritë. Ky burri jo të bën vetëm quna, ky e ka shumë të fort. Edhe me kuna. Ka po vetëm gota pra. Kjo që ka tip. Ti ta mami lumë të kalashi burri, ta të ka kalashin e fort shumë edhe që më bëp.
Kujdese u mytë nga eksitimi. Mirë mëngjesa, do e bëj gocën se ka shumë mesazhe, të lutem, dhe janë disa shumë të lezetshme. Për momentin gocë nuk i shof, por shof kujdes me barrën jashmitre. Se ky e ka kallashin e fort shumë. Mirë mëngjes Dajana, thuaj zogut, më shoj si të më shkoj jeta. Jam peshorja dhe dua të dija kam rrugë dhe po pata si do jetë rruga. Shiko se peshorja i do me detaje. A do të tashi peshorja? E ka në tip. Peshorja, një parashikim të përgjithshëm. Atëhere, nga ana qeveris mirë pak e mërzit, nuk të shof rrugë për momentin, pëse me të rejtë zemra. Numri 4-5. Mos jem shpres. Mirë, përshëndetit e ana, pyetë pak zogu si kanë finansat 9 shkurt 73. Do me thonë ujor. 73, shi, si të t'i ketë finansat. Zemër të kërën 3 shi kuqë. Pan vërstis të ti. Lokë ma baklavas, shpirta. 25. Mi më gjithë Dajana, pyete pak zogun, jam ga forja si do jetë ardhme ime, e kam gocën e smurë, si do jetë ajo më vonë. E kjo është gjë shumë e rëndësishme, që nuk e besoj se ta zgjidhë zogu. Ne ku jemi për shaka, nuk është se parashikojmë... Dë gjë, nuk e didë... Dë di Gjumaja për këtë? Ah, Gjumaja ma ka i pa tjetë. U të pyet një numër 8-8-6, gjithë se si të shkuara vajzës, me shumë si që e shumë zemër, ta them këtë. O Gjumaja, sa e ke orën për me pa një filxham? 10.000 lek zemër, e shof privatisht, do një pjesë e Instagrami tim Hermes Nika, kam patur shumë fluks këtë fundjavë, ju prej së të gjithëve në rrugën e dursit, numëri 510 nuk e pjesë do të drejt, po nga Joan Flenzogu, ku e ka? Për shëndetit Dajan pyete pak zogun, pse nusja ime fle shumë gjumë, respekte nga Athina? Pse nusja jo të fle? Ndoshta se ti nuk je shumë jaf të asgjosh? Ti duhet asgjosh natën, ti thosh, hajde këtu të fërkosh edhe. Këtu, e dhe këshu, rikëshu o Dajan, retolog këshu, dillashu. Dajanës nuk ka nevoj me i thënë se të rotullo vetë. Mi mëgjes, a kam feje, sot numëri 298? Prite fejesën, zemër, prite lajmë, po do të bëjë dikush se betë për këtë fejesë, për të të njoftur me këtë mashku. Numëri 455, sot mim, gjesë pjete pak zogun, kur si flendëm? Unë flikë, shu si, ja si flikë. Ja sa të regonë, a i si flikë. Mim, gjesë, i re shumë mirë, në knaj që tuaj zogut më shikoj letrat për qunit dit lindja, 17.10.99, është akrepi, 17.10 është peshorja, si do ecë për studime në Stambol, të lutem shikoj, është peshorja, 17.10, se është 17.8. Atëherë, unë po t'i hapë letrat vertikalisht, atëherë. Është peshorja, 17.8. Digjo, zemër, ju keni kalu një stres një mesdje me kuror të ndarë, kush është në familjen tuaj, një dhimbje koke, kush e ka, pak probleme me gjoksin, kush e ka kalu, po priti lekët. A i thot si do shkoj në Stambol, kjo i thot pak probleme, jo, po përse si të dhe pak të cikë. Një parashikim të përgjithë shë më drithë. Ore, do fjesht si do t'i shkoj në Stambol, pritë është doktoresha Ana që do shkryesh, kjo që i ka tip. Dhe e shikon si e daloj njeri unë inteligent që i ka doktoresh. Më shikoni pak për vjerën se si kam punët mirë me të. Pasaj thot jeni ju e pasaj rri dhe thot edhe me kunatën poshtu. Edhe pasaj thot më knajshët me respekt doktoresha. Me siguri Ana është me vjerën dhe me kunatën një kosisht. Si e daloj njeri unë inteligent, digjo. Digjo zemra. Një kur undam të në rani Ana. Dzire vjerën ke kafja, blinë e bjurek të nëzetë në e mix fruta, shë e bëjt zemra se pleqëria fjallën e mi. Me sot me nesëre kesh, kjo se ka të gjatë o zemra, harro. O budala se ndjek tjetra në ekran. Po ku e diti? Po e sigur, që për qështë ato janë bashkë. Vjera jote nuk e ka të gjatë zemra, tak pak. Ua, sinqerisht, unë, digjo, unë i dua shumë vjerën këto njerëzit. Po që shky, mo? Mo si tu ca gjyra lajvo, Hermes? Këto moshën e tretë, unë e këpus. Mi mëgjes, Dajara, i ju ka lezet që kështu që në mëgjes të asjel ditën barë, falem derit për zemërsisht. Pyete pak zogu, do mvi babi shëndoshe mje nga Amerika? Mirë, do vi dhe me pare, shumë pare. Mirë, kaloj, të lutem. Një sekund, të lutem, se po më qaj telefonit dhe nuk kaloj do të nëmër tjitë. Shkojmë... 10 veta, numëri 510, ja një sekund. O zogu, sa për kalashin, e mirë, po shpjegon për burrin e vetë që është tip që... Po, shëk, oke. Ledzoje se jemi 10 veta që e dëgjojmë, po nuk mund të ledzoj do se si fle zogu nga cila ando flesh. Më gëpto, se është e pa mundër, po unë ju përshëndes fort të gjithë. Dhe mim gjestuaj zogu të hapi një letër të rastësishme. Do e thjesht një letër numër 795. 795-a,
Digjo zemër, dikush është munduar të të luftoj, ki pak kujdes. Shumë njerëz duhet të distancosh, të eliminosh nga jeta jote. Këtë ëndër kur e ke parë, po mos sumërzit, ti e bërë për të ndezur një qiri zemra. Ti e bërë për të ndezur një qiri. Ti ke frikë e bë si me hije natën, thot. Ti duhet shkosh të një ushtare, të një grup dietare të tresi plumb për hapjen e mbarësis. Okej. Pyet e njerë zogun gocës, do i shkoj rruga mbarë në Angli, dit linja 31-19-21, përshëndetje bukri, bukri të puthin fort, o zemë. Do t'i shkoj, vaj do t'i shkoj. O bukurie, vaj do t'i shkoj, zemra. Asi gjës, ka jadhon me këtë qelcë, po e tunë, po e frysi kjo qelcë, këshu shpresoj që gjdo rrugë me qelcin t'i hape, nasa e... Amin, amin, amin. Jo, jo, ta bëjmë si cekja. Ua, tha unë me këtë thafenerë, tha kam dalë trenin, po kjo qika si në, nise. Mirë, mim gjës, da janë i thua e zogut më shoj i pak letrat për qunin, thot nëmi 604, a këto mama për qunë. Qunë, qunë, qunë. Hajde, mashallah. Mama, se është njëri që ka trahtuar gruam dhe është dilim t'ja thota, po mos t'ja thot, po shofim njërë qunin e kësaj. Qunin e kësaj. Qunin jot është kapriqoz. Ashi bërë synet qunin jot, zemra? Ashi rëcishme ke pjesa. Ashi bërë synet ky, ky është kapriqoz, po ky do me thënë, ashu s'ka lidhje mirë mirë. Oke. Numëri 083, mim qësë Dajana, qa do bëj vizhërisha këto kohë? Do t'a djegi fare. Ky është muaj. E ka nisur bërgjën e legve dhe do t'a djegi fare dhe mjera i që i del për para. Shtatori dhe tetorit e dashur telefonuse është muaj vjegjeshë, pritet një lajmi mirë këto 2-3 ditë për vjegjeshën, priti lekët, priti 100-200, 200, ti do gëzoesh. Për shëndetit e e rathuaj, zogu, qëfar të takrepi se nuk më shkon punë mirë me të dashurin? Fema takrepi unë i dua shumë, zoga. Do t'i themi horoskopin basorës nëndë, si kur se e tha dhe Dajana. 12 tetor peshorja të bëhe me bebë këtë vit, o, ta urojmë. Zemra, që të bëhesh ti me bebë, janë ca pozicione që unë do t'i them ty privatisht. O, zoga! Jo, mi nuk ka! Jo, mi jam e ndershme. O, Dajan, di gjo. Fajnë se konë, ti e i dytit. Mi më gjës, Dajana, jam shenja peshorja. Qa ishte mi? Janë këtë shprejt. Uas, më le mami, ua, i e i dyti, ua. Mi më gjës, Dajana, jam shenja peshorja 11-tetor. Pyet e zogun si kam mardënit me financat dhe me shtëpina, kam sukses me respekt një zonjë nga Paskuqani. Atëhere, o mikja ime nga ura Paskuqanit, atëhere. Se kam shumë mesajë, o zogë, përmblidhi pak bukur më shpjet. Atëhere, me financat... Kam 90 mesajët pa apur. Me financat, unë të shof pak dobët për momentin, ka rënd 10 a zeze lekut, por me gjitha të... Ke nëntën e qeveris flak të kuqe, ke një shenjë ke këtë luanin e kuq të buku që ty t'ka rënë gjokëri që unë e kam dhe me thëmë për mbledhëse dhe shumë për mbyllëse. Mos sumërzit shpirto. E keqja jonë... E papushore t'i shiky, o shqiptar. Po nuk kuptoj, o shqiptar. Po s'kupton t'i qarfari ka i. Se marrë seriosishtun. O shqiptari im, o tironci im. Tironci im, jo nuk është nga lushnja kjo zogu. Prita s'qaroj tironce në time nga Paskuqani. A, jepi. Po, o zoga, kam 111 tani. O halegjia ime, di gjok të motra ime. Atere, kërën mirë shpirto, por ti duhet bësh pa atere. Një monedhë të vogël, 200 lekësh, do ta hedhësh në kryqëzimin e një rrugë pa e parë, dhe do thuash, o Zot, më jep atë që ke nisë, amin, amin, amin. Me lotë, mi më gjesë Dajana, thuaj zogut kam të ratuar gruan t'ja thema, po mos t'ja thema. Samire ke bo, bravo! Unë kam një pyetje për këtë tipin, po gruaja ta ka thënë. Mirë ke bo, rusha. Problemi madhë është dhe kjoja, këptanë? Ase përshaka. Mire ke bas, ka gjë. Mi më gjësë pjotje herë më si na do iki në Angli unë. Rrugën e ketë kuqe për Angli. Oke, iku. Mirë, Dajana na mungove pavarësi se besi dhe zogu janë të mirëtën, falem derit. Tuaj zogut kur do bëjtë Shqipëria e madhe, Dajana e bukur, falem derit, shpert. Shqipëria e madhe do bëhet ndo një dit. Shumë shpejt. Tuaj zogut janë për Amerikë javën që vjen si do mecin gjërat, punat, dashuria, thot peshorja. Me lot, me lot, shkrije me këtë rubrikën, knaqëm, knaqëm, fare. Prite lajme. Jam viz. Pastor, zemër, pastor, por nuk po më lejnë mesajet e tjera të kalojt e tjetë. Mirë, se ka ardhe numëri 96, po të respektojmë të gjithë. Mirë, jam Nela nga... Jo, një sekundë.
Mirëmëngjes 17 11 99 më shoj letrat për çunin. E lexuam. E lexuam nëse nuk jam gabim. Po. Si do jeci me studimet, po. Mirëmëngjes Diana, të lutem më hap një letër, thot numri 083, më duket se hapëm dhe këtë. Ja, çfarë do bëj vjegjërisha këto kopra, e tham. Mirëmëngjes Diana, jeni shumë bukur, pyete pak zogun jam gafore, a do bëjmë bebe në 2019? Nuk e pyete herë tjetër. E tham edhe këtë, beben e kerrë. Mirëmëngjes Diana, urime për emisionin 16/6/87, është binjakët i bie, por nuk do e themi këtë 16/6/87. Ua, ua, prit pise më shkrim. Jam Nejla nga Durrësi, kam kap lullet e das mamotrës. A do gjej burë se jam merak? Heje. Ke për taj gjetë burin dhe ti do hash me lukë floriri. Mirë, kalojmë tek mesazhi tjetër. Mirëmëngjes Diana, je ju faleminderit. Thua pak zogu të shikoj pak akrepin. Ju përshëndesim. E tham që me horoskopin do jemi në orën 9:10 minuta. Zemër, kjo telefonusja ka shumë sy, mu hap goja. Ka magji. Ka magji, ka sy. 308 thot, mirëmëngjes Diana, jam gafore, thuaj zogu të më hap një letër. Kap një letër të rastësishme. Atëherë, ja do t'ja hap dy letra. Ka 7-ën e zezë dhe 5-ën e kuqe, e 50-50 shpirta. Që do me thonë? 50-50. Por, do t'ketë dritë jeshile për ty. Kjo pra është, ajo është. Mirëmëngjes ju e ju kam shumë gjanda, jena ujullë bote, jam i da pyet zogun për gaforen dhe peshku si do nashkoj dita ju puqë. Bas 9-ës e dashur. Për shëndetit, aja është pyet e pak zogun jo, nuk i këthen sytë zogu. Se është janë qera me fyto... Zoga. 374, mi më gjes pyet e pak Hermesin, a do iki në Angli unë? Po, shpirta. Mi më gjes pyet e pak Zogun, a ke parë filmin Zezaku në tunel? Ja. Si jo, më. Një sekundë së përta. Ua, ke ishe përta. A më zogë nuk e ke pa? Po pëse? Ja. Si jo, më? Kam pa një zezak tjetër, e di Diana. Nuk e di, më? E di Diana shumë mirë. Se rëzizu nuk e pa fi një zezak në tjetër. Të lutem, më respekt për njërësit më njërë, se unë i dua shumë. Diana më kuptonë. Mi më gjithë, Diana, thuaj zogu të kapin do një letër, thot numëri 496. 946. 496. 497, atë. Zemra. Ti do fejosht i ke kuror! Po që fështë është i martuar, apo? Që fështë është e martuar, do të thot që lidhja do t'i... Atere, për shtatet, por, nëse kjo telefonuse është të interesuar të vi në shpin time për parjen e letrave, më të detajuar. Në shpin? Presim gjdo dit. E të mërshme. Mërena shpin, këtë fjallë. Shkojmë, për shëndetit, duat të ti përvajzëm, 15.3.2008, si do eci me mësime këtë vit, e thamë. E thamë, që do eci se mirë, jam briciapi më këthe, jam briciapi më këthe një letër për të ardhme. Oke, këthe e një letër për të ardhme, no, Hermes. Për të ardhme, në hajde se po ja hapë disa letra për hatrin e Dajanës. Oke. Atere, për këtë telefonusë, një parashikim më i detajuar, ka qenë pak e mërzitur nga analidhje saj, thot, dy shekut apo mardhënjes, ndërko ka pritur një lajmë, se ka marrë të lajmin. S'ke qënë mirë me mardhënje në intime? Shpirto, po, shpirto një femër, thot, një grua me flok të gjatë, ta jep një haber të gëzushëm në një katër kulp shpije, përsa i parket një haberi, një letre, një dokumenti, një shpije sociale. Amin, amin, amin. Mirë më gjesë, Diana, thua i zogut, kam lindu me 19 shkurt, qa shë një jam se jam në mes, peshka po ujor, je ujor, se me 20 shkurt fillon peshin, të ta dhe pa zogut. Ska lidhe me mesin e mu. Mirë më gjesë, Diana, pyet e pak zoguna, do fejo, djali im këto vit? Po i fryrën. Prit një sekundë. Më mirë letrave, si sa qunit se. Nuk shofë e jesë, shpirta. Po, po, pas ka prishe kurore. Thua i pak zogut, kapi një letër, thot numri 8-3-4. O zogë, pa ti dyshi i doli. 8-3-4. Pa. Mirë i karon e kuqe. E kuqe, shumje. Mi më gjesë pjetë pak zoguna, do e gjej makinën falenderit. U, i ka humë, u, i ka humë makina këtit. I ka humë makina? Pa. Mos e ka makinën e zezë, kjo gjamat zezë a nga mrapa. Mos ka makinë rojore dhe për i ta. Si ka gjamat nga mrapa? Mos e ka gjamat e zezë dhe ajo sedilja që shtrijet rahat fare, o, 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 o.
O gjithë si e hap një litër për të ardhmen, thot peshku. Për të ardhmen? Pa. Ajde për hatrin e Dajanës, me që je miku Dajanës, po të hap dy letra, je me shtatën e rrugëzgjidhjes qeverisë, ose për shtatë ditë frit e lajmin. Qovë se je gocë, do ke shumë punë, ke fluks punë. Dua të bëj specializim në Kanada, për nuk për më del viza. I thua, zogët, mos më ka bërë gjë kjo për vjerën, o, shuknaqë. Zemra ti e ke një magji të vjetër. Ty ta kanë marrë një robë, një plaçkë, ose një send nga çanta, ta kanë malku shpirti. Për shëndetje, jam Gafuria, kam dy vajza, jam shtatë zanë. Qëfar do bëj, vajza djallë? Vajze djallë, njëso janë, lumë për nane, lumë për babë, shërbet vajza sheqere djallit. 206, ta pyetim, thot zogu, ta njësi për fundim, kur të thret policia, ti shkon të grata, apo të burra, zogu? Ta shi, unë, ne kemi bëndryshime, unë që vashit që në rejt e kë burrat, ka lën nga ana burrave, se këshumë kam su Dajana për punën. Mi e më gjithë, po me shpirë të shatë të ku është. Normal! Jam ujori. Ami se ujori ta thamë ne që je, se jemi 19 shkurt. Hap një letë për mu familjen lidhje me bashkëshortin. E ke gjamë zemra, e ndjej. Burri, ua burri doli, më vrafë zoti, shife. E do burri në kjo janë me dashni. Dashi duhet presë shenjë në horoskopit në shenjë në horoskopit në orë 9:10. Do të t'japun të detajuar asante. Mirë një sekund, kam shumë mesazhe. Pyte pak zogun, kur dhe i gjej shpirtin tim binjak, thot numri 969. Demi me shigjetarin shkon. Që që po m'ha ka dora, kjo telefonuse do t'mari lek. Jo, do t'japi ty lek, do t'mari private. Dashi duhet presësh dashi dhe mbyllim, duhet presësh dashi në 9:10 është parashikimi. Pun 10 minuta është dhe më. Mirë, mos e rrufit më ashtu, se e kam vdikje kërë. E rrufita me presion, se ti m'ke mësuaj. Po presionin bëjë vëndë tjetër, më jote. Më këthej përgjishë, ta këtheva pra. Ta këthem, për atere. O shpirt, falem derit, pazarin zogu e ka qëtërin, falem derit numëri 921. 500 euro, vetëm e Leila flasim, ju lutem. Wow. Nga 1.000 lekë që pas, në 500 euro ishte... Edhe portokallit i pëlqen, kështu që s'ka problem. Mirë, zoga, shivemi pas pak, të dashër vishë kemi rritur në fund të rubrikës Qajm Hallet 5.000 lekë ora edhe për këtë të hën. Ne do shkuputemi për pak publicitet, do lidhemi me fleshin informativ vetëm 5 minuta, e pas këtyre 5 minutave, zogu do të vi fuqishëm. Nga shenjaj dashit të ke peshve në... Horoskopit të gjaj, horoskopit të gjaj, rrët të tapit, fatim për kërkaj...